was ich der Pack emotionale in diesem Moment, vom Fakt, da ich nicht dem Chetarin, mich der Bikerischkion, zu dem Hechtchen, da ich nicht nur spüre, in der Produkte gerade ein Jusson, der die Linie im Kleinieres, der fließt nicht. Selbst ich kann nur kein Dotter, aber dann nur kein Folio, dann fakt, als ich hier nicht kapass, in welch ich die Joy. Me kujtesën në Shqipëri është për shumë pak, kjo është një realitet që ne e prekim çdo ditë. Është folur shumë pak për këtë pjesë të vuajtjeve të shqiptarëve në 10 vite dhe ndoshta u fillua demokracia shqiptare u fillua që në fillim jo ashtu siç duhej, domethënë nuk kemi kthem asaj parunës atyre viteve bashkëfajtorë dhe bashkëvuajtës, gjë që nuk mund të ndodhi kur sepse ka vuajt, ka njerëz të vuajtur, ka dhe xhelat. Nuk kërku asnjëherë falje për ato krime, nuk mbajti askush përgjegjësi. Kjo është gjë më e dhimbshme, edhe nuk ka pas dhe njerëz fishnik, po dhe njerëz shkollum në perëndim. Që atë ershin t'jepin pak drit dhe shumë shpres. Unë i kujtoj me respekt dhe me vinje, sa ata nuk e patën fatin, një pjesë e madhe e tyre, që ta shovin liri, Shqipnin e lirume nga diktatura komuniste. Intervistat e këtyre ishin tërmditse dhe realisht e shumë vështirë t'ishin një presje, ma t'ishe pjesë të në rëfime, sepse rëfimi të qenë 2 orë. Kjo ishte një mënyrë, le thua, shumë e mirë, sepse njohim akoma më shumë gjire me këta njerëz dhe këto kohë. Dhe e kuptoj tamam se çfarë do të thotë dita e sot me 20 shkurti për njerëzit që e kanë përjetuar me vërtet këta. Pa shumë edhe nga tipi që kam ishte keqardhja, sepse ishte një film shumë i prekshëm dhe do përfshiheshin në to. Më duket një mënyrë shumë e mirë, do thëmë që ne për të kujtuar të kaluar në që ka pasur ose ka kaluar shoqëria jonë, si dhe mos ata persona që kanë qënë vetë vuajtës dhe bashkëvuajtës të atyre krimeve të komunizmit, dhe është një mënyrë për të nga treguar në të rinjve, ose edhe brezeve më të rinjë se mua, po edhe pak më të mëdhenjë se mua që nuk e dinë se qëfar është në të vërtet të vuash nga komunizmi, apo kush kanë qënë pasoja dhe komunizmi.